Meglio per diskutuar. Kjo mbetet për diskutuar. Kalojmë tek se ne hodhëm kalojmë tek topika që nisëm bisedën në mëngjes, sepse diskutuam në kompleksitet për shtimin e numrit të rasteve të çifteve infertile dhe sigurisht në një farë mënyrë na lidhet drejta të mendojmë dhe të diskutojmë çfarë ka shtyrë. Kush janë shkaqet që ka filluar dhe është ky trendi në rritje. Atëre, unë po flasë për shkaqet femërore, pase doktori vazhdojnë për shkaqet vashkullore. Të shkaqet femërore është sindromi ovarit polikistik, që normalisht që është vezoret janë me qeset vogla, me ujë, dhe që normalisht ato bëjnë në cikle anovulatore, pra cikle pa vezë. Dhe momenti që nuk pyqet veza, sigurisht që s'kemi posibilitet të ngelim shtatzan. Është diçka e zakonshme, e rrallë? Sa shpesh ndodh të një faktor? Është goxha e shpesht në kohët aktuale, sepse ndryshimet janë hormonale, por mund t'jenë dhe metabolike. Shtimi i obezitetit në kohët që jetojmë, pra rita mirëqenies, dhe që normalisht ne themi shqyqyr që jemi në kohën që kemi çdo gjë për të ngrënë dhe për të pirë, por që bashkëqërohet me shtimin e pesh, bashkëqërohet me këtë sindromin e ovarit polikistik, dhe që normalisht ul aftësin fekonduse. Sepse është sindromi insulinorezistencës, pra kur ka indiamor, pra kur kemi indeks të masës trupore të femrat më të shtuar, risku për të ulur aftësin fertilizuse është më i madh. Pra obeziteti e dyta. Obeziteti është një. E dyta, kemi martesat në moshë më të madhe, ose momenti që femrat...